Dhe zhvillim me shumë rëndësi për shqiptarët, pasi kryetari i komunës së Luginës Preshevës, Shqiprim Arifi, është shkarkuar nga ky post. Është shkarkimi i dhunshëm i imi pas një procedurë ligjore dhe asnjë njoftim. Ndodh më një herë pas kërcënimit të fundit publik të Vučić në këtë javë. Në 24 orë pasi u dënova nga gjykata serbe për vendosjen e flamurit kombëtar shqiptar më 28 nëntor. Kështu e ka komentuar në një këtë vendim të tillë Arifi në rrjetet sociale. Sipas tij, Vučić me këtë veprim është duke realizuar agjendën e tij antishqiptare në Luginë Preshevës. Ka disa kohë që Vučić kërcënon publikisht shqiptarët e Luginës së Preshevës, theksoi Arifi. Dhe për të mësuar më shumë lidhur me këtë veprim, këtë vendim të ardhur nga Beogradi, kam kënaqësi të kem kryetarin e komunës Preshevës, zotin Shqiprim Arifi. Zotin Arifi, kënaqësi të kem këtë bisedë. Faleminderit, mersi gjithashtu. Zotin Arifi, së pari me lejen tuaj doja një koment për zgjedhjet në veri të Kosovës. Keni një koment për atë çfarë po ndodh? Më pas ndalim më gjatë tek rasti juaj, po për shkak edhe të interesit të madh për zgjedhjet në veri. Jo, unë mendoj se gjërat nuk janë të ndodhën rastësisht në Kosovës, asë nuk janë të Preshevës, dhe gjërat janë të ndodhën në mënyrë të koordinuar dhe të planifikuar, si bojkotimin e veritë të Kosovës, që është i referendumit tani, po edhe si shkarkimi jenë në mes natët të premtës në të shtunën, janë gjërat të cilët janë të koordinuar, e kështu që në këtë dretimur nuk befason fare, për zhvillimet që janë duke ndohë gjithande e rajonit tonë, si të mos në veri të Kosovës, por edhe në Luginë të Preshevës. Kështu që shofin shka bje almja. Ja, këtë duhe, zotë Arifi, dalim pak të këtë kajo që farë ndodhi në mesnat, si unë njoftuat për këtë vendim, që farë ndodhi për ta thjeshtuar për gjithë teleshikues e shqiptarë dhe gjithë publikun shqiptarë? Po, shikoni, unë është mandati jem i dytë si kryetar komunë dhe jam në fund të mandatit të tim. De facto, jam në fund se këtë vit ka pasport të përë, edhe në këtë fund të tash muj me shiku të mbrapa pravërzisht 9 vite, 8 vite, ku kam punuar në drejtim të asaj që të avokoj për drejtet të shqiptarëve në Luginë të Preshevës, të jam zë kritik mrenda Serbijës për diskriminimin që e bënë Serbija shqiptarëve në Luginë të Preshevës, por edhe sipërmos për procesin e pasivizimit, gjë proceset që ne ka në nivel rajonal dhe ndërkombëtar, kam njoftuar të gjithë shqiptarët më dhe i kam njoftuar edhe partnerët tonë edhe tash është pjesë e raportave ndërkombëtar pasivizimi i shqiptarëve në Luginë të Preshevës, gjë pra e cila e ka dëmtuar Serbinë dhe gjë e cila e ka shtyrë shumë vite me më kërcënuar me më futur në për prokuroria, në për gjoba e tjera. Pra nuk është një gjë që ka ndodhur sot dhe vetëm tani, por është që është zhvilluar me vite. Por, në këtë javë që e lam mbrapa, në fillim të kësaj jave, Vučić ka kërcënuar publikisht shqiptarët të Luginës që në qoftë se e shkelin kushtetutën e Serbisë, ata do të arrestohen. Dhe më njëherë 3 ditë pas këtij kërcënimi e pranova një gjobë nga gjykata serbe për vendosjen e flamurit shqiptar në 28 nëntor. Dhe më njëherë pas kësaj gjobe, Ka një problem të vogël linja me zotin Arifi, regjia, ju lutem, mund të ndajmë, ndoshta një tjetër mënyrë për të lidhur me zotin Arifi. Zotin Arifi, mua nga regjia më thonë që për shkak se juve ju bie shumë telefoni, janë dhe këto ndërprerje, të paktën kjo është ajo që më thon kolegët nga regjia. Po zotin Arifi, vijojmë, tashmë jemi okay, po. Tashmë jemi okay. Pra edhe një herë, pra në fillim të javës që në mbrapa, kemi pas kërcënimi publik të Vučić, në 3 ditë më vonë e mora gjobën nga gjykata serbe për vendosjen e flamurit kombëtar shqiptar. 24 orë mas gjobës vjen në mes natë, pravërsisht 11 të natës vjen shkarkimi i im si kryetari komunës, dhe 24 orë më vonë sot e kemi referendumin në veri të Kosovës që bojkotohet nga pikërisht Vučić. Pra e kemi një spinning situat të Vučićit javën të fundit e cila ka kulminuar në këtë javë në Luginë të Preshevës. Pra, për mua është e qartë se Vučić nuk do një stabilitet ose një prosperitet në Luginë të Preshevës. Për mua është e qartë që e përdorë dhe si kartë
me pas lev në veri të Kosovës, dhe për mua është e qartë që Serbia është e njëjtë si në viteve të 80-90, metoda është e njëjtë, shkarkimet e kryetarëve shqiptar dhe vendosje e një ullhetje të re që i favorizon Beogradin dhe Serbia. Mirëpo, kësaj radhe ka një dallim. Kësaj radhe ka një dallim, sepse shkarkimi im nuk ka mujtën të ndodhe pa pas dikën qeter i cili e ullhetë që tash tek komunën të në zgjedhjet e radhës pas përrafës 5 javë.